Infarkti i zemrës është një nga shkaktarët kryesor të vdekjeve në botë dhe shpesh ne lidhim atë me stresin, moshën apo lodhjen, por pak njerëz e kuptojnë se shumë prej rreziqeve nisin në tavolinën tonë me ushqimet që konsumojmë çdo ditë pa e ditur se çfarë dëmi mund t'i shkaktojnë trupit. Zemra është një organ i ndjeshëm, i cili kërkon kujdes dhe ushqimet e gabuara mund të dëmtojnë qarkullimin e gjakut, të shtojnë pllakat në arterie dhe të çojnë deri në bllokime fatale. Sot do të flasim për 5 ushqimet më të rrezikshme që kontribojnë drejt për drejt në rritjen e rrezikut të infarktit. Kjo informacion është i rëndësishëm për çdo, pavarësisht moshës apo gjendjes shëndetësore, sepse infarkti nuk paralajmëron dhe shpesh godet atëherë kur nuk e pret. Ushqimi i parë që rrit ndjeshëm rrezikun e infarktit janë mishrat e përpunuar. Këtu përfshihen sallamet, proshutat, virshtat, bacon dhe të gjitha variantet që gjejmë në market. Problemi me këto produkte nuk është vetëm përmbajtja e lartë e kripës, por edhe kimikatet konservuese, si nitratet dhe nitritet, të cilat lidhen drejt për drejt me sëmundjet e zemrës. Këto substanca dëmtojnë muret e arterieve dhe rrisin oksidimin e kolesterolit të keq, duke krijuar pllaka që ngushtojnë enët e gjakut. Përveç kësaj, mishrat e përpunuar janë të ngarkuar me yndyra të ngopura që shtojnë presionin mbi zemrën. Shumë njerëz i konsumojnë çdo ditë në formë sanduiçesh apo mëngjesesh të shpejta, pa e ditur se çdo racion i tillë është një hap drejt rrezikut të heshtur. Ekspertët e quajnë këtë kategori killer i përditshëm, pikërisht sepse është shumë e përhapur dhe shumë e dëmshme. Ushqimi i dytë më problematik janë ushqimet e skuqura. Patatet e skuqura, fast food, mish të skuqur, pica të skuqura, çdo lloj ushqimi që futet në vaj të nxehtë humbet vlerat ushqyese dhe kthehet në një burim të rrezikshëm të yndyrave trans. Këto yndyra ngurtësohen brenda arterieve dhe e vështirësojnë qarkullimin e gjakut, duke rritur presionin e gjakut dhe shkaktuar inflamacion të vazhdueshëm. Vaji i përdorur disa herë, gjë që ndodh pothuajse gjithmonë në fast food, krijon komponime toksike që dëmtojnë muret e enëve të gjakut. Një pjatë e vogël patatesh të skuqura mund të duket e pafajshme, por me kalimin e kohës, grumbullimi i këtyre yndyrave bëhet fatal. Zemra fillon të punojë më shumë, arteriet ngushtohen dhe kur bllokimi arrin një pikë kritike, infarkti është pasojë e pashmangshme. Ushqimi i tretë janë pijet e gazuara dhe ato me shumë sheqer. Disa njerëz nuk e kupton se një shishe me pije të gazuar mund të përmbajë 10 deri në 15 lugë sheqer. Ky sheqer i futur në gjak në formë të shpejtë rrit nivelin e insulinës, ngarkon pankreasin dhe krijon depozita yndyre rreth organeve. Problemi më i madh është se sheqeri dëmton enët e gjakut, duke shkaktuar inflamacion kronik, i cili është një nga shkaqet kryesore të pllakave arteriale. Me kalimin e kohës, njerëzit që konsumojnë shumë pije të gazuara, lëngje të paketuara apo pije energjike zhvillojnë obezitet, diabet dhe rrezik më të lartë infarkti. Sheqeri është i ëmbël në shije, por i hidhur në pasoja. Edhe pse shumë e nënvlerësojnë, sheqeri vepron në sistem që në minutat e para të konsumimit, duke e lodhur zemrën çdo ditë e më shumë. Ushqimi i katërt që shkakton probleme serioze në zemër janë yndyrat trans dhe margarina industriale. Këto gjenden në biskota të paketura, ëmbëlsira, pako me brum të gatshëm, produkte furre të fabrikës dhe madje edhe në popcornin e mikrovalës. Yndyrat trans njihen si armiku numër 1 i zemrës. Ato jo vetëm që rrisin kolesterolin e keq LDL, por ulin edhe kolesterolin e mirë HDL, që është mbrojtësi natyral i arterieve. Ky kombinim është jashtëzakonisht i rrezikshëm. Arteriet bëhen më të ngurta, më të ngushta dhe më të brishta. Zemra detyrohet të pompojë me më shumë forcë për të mbajtur qarkullimin normal. Shumë studime kanë treguar se konsumimi i rregullt i yndyrave trans e rrit deri në 30% rrezikun e infarktit, dhe megjithatë kjo kategori ushqimesh vazhdon të jetë e pranishme në shumë dieta të përditshme, sidomos për njerëzit që han jashtë ose që konsumojnë ushqime të gatshme. Ushqimi i pestë, të cilit pak njerëz i kushtojnë vëmendje, janë karbohidratet e rafinuara. Këtu hynë buka e bardhë, makaronat e bardha, ëmbëlsirat, kekt dhe çdo produkt që përgatitet nga mielli i bardhë. Edhe pse këto ushqime duken të thjeshta dhe të zakonshme, ato rrisin menjëherë nivelin e sheqerit në gjak dhe shkaktojnë rritje të insulinës. Ky proces përshpejton inflamacionin, i cili është armiku kryesor i arterieve.
Karbohidratet e rafinuara stimulojnë shtimin në peshë, rrisin yndyrat në gjak dhe shkaktojnë akumulimin e dhjamit rreth organeve jetësore, përfshirë edhe zemrën. Sa më shumë të konsumohen, aq më i madh bëhet rreziku. Shumë njerëz mendojnë se vetëm ushqimet shumë të yndyrshme janë problem, por e vërteta është se kombinimi i sheqerit me miell të bardhë është po aq i rrezikshëm dhe lidhet ngushtë me infarktin. Duke i mbledhur të gjitha, këto 5 ushqime përbëjnë një rrezik të heshtur që shumë njerëz e nënvlerësojnë. Zemra është motori i trupit dhe çdo gjë që ham ose e dobëson ose e forcon atë. Infarkti nuk vjen rastësisht, ai ndërtohet me vite, përdit, me zgjedhje të vogla që mund të duken të padëmshme. Por lajmi i mirë është se gjithçka mund të ndryshohet, duke kufizuar mishrat e përpunuar, duke shmangur ushqimet e skuqura, duke ulur pijet e gazuara, duke eliminuar yndyrat trans dhe duke zgjedhur karbohidrate më të mira, ne mund të ulim rrezikun ton në mënyrë drastike. Zemra ka aftësinë të rikuperohet, mjafton t'i japim shansin e duhur.